Mirë se erdhët në kanalin tonë, shikim të e kënshëm. Gjykata e firit dënoj me një vit burg Luiz Elin, reagon dhe a Mishel, thonë shokun zgjidhe më të mirë se vetja, fituesi i Big Brother Albania, Luiz Eli. U dënua me një vit burg nga gjykata e firit për falsifikim dokumentesh duke përdorur vullën e noterit, edhe pasi kishte humbur licencën, për të shpëtuar nga sekuestrimi, një pjesë të pasurisë së një ishtë dënuari për prostitucion në Itali. Fituesi i Big Brother Albania, Luiz Eli, u dënua me një vit burg nga gjykata e firit për falsifikim. Dokumentesh duke përdorur vullën e noterit, edhe pasi kishte humbur licencën, për të shpëtuar nga sekuestrimi, një pjesë të pasurisë së një ishtë dënuari për prostitucion në Itali. Edhe pse lajmi u bëj ditur që më 10 tetor 2024, me sa duket ish banorja e Big Brother dhe a Mishel e ka par lajmin paksa me vones, ajo ka reaguar mbrëmjen e djeshme me anë të dy fotove të publikuara në Instastory. Në foton e parë dhe a shkruan se pas ka lajme, pas kemi lajme në datë 10, po hiq mendja unë e zënë me eventin shkruan dhe a në foton e parë. Mëtej ajo ka publikuar një shkrim ku tregon se për çfarë është dënuar këngëtari nga Shkodra duke shtuar se shokun duhet ta zgjidhësh më të mirë se veten, thon shokun zgjidhe më të mirë se vetja. Jam kurioze kush nga këta zgjodhi kë? Prostitucioni apo falsifikimi, shton Dea, me sa duket edhe pse loja në Big ka mbaruar duket se gjërat nuk janë ashtu për Luizin dhe Dean. Me sa shihet të dy ish lojtarët kanë akoma hatërmbetje midis tyre, nuk jetoj me dikë që është duke vdekur dita ditës, u shpreh Dea Mishel pas ngjarjes me Luiz Elin, pas kësaj deklarate, e cila duket e nxituar dhe jo me vend. Ka patur reagime të forta në rrjet kundër blogeres, por si mbështetja më e madhe është gjendur ish partneru i saj, Isli Muca, të cilin e njohim përmes postimeve të tyre në rrjetet sociale. Na lini mendimin tuaj në koment dhe për më shumë video interesante mos harroni të na bëni subscribe. Faleminderit për vëmendjen.